pardon. Fac stresa. Për institucionin e Dogonës, për kolegun, drejtorin, kujtimin, e cili vërtet ka qenë një njeri jashtëzakonisht i mirë, po kjo është çmimi i ballafaqimit në shërbim të interesit qytetarit edhe të vendit. Faleminderit edhe policisë, jeni më të mirë në botë jeni. Allah lëkuft, ju lumt, shumë faleminderit. Kemi boza ditore, dhe më thonë kemi qytetarë cilët kthehen, cilët kanë qëndru, dhe më thonë deri tash jashtë. Kurse pak merë të patëm ambasadorin ndalje për Maqedoni, ambasadorin e Kosovës, normal dhe më thonë fluksion është ndalum. Madhëra, ka qërkullin po? Madhëra, po atje futën terminal dhe jemi procedurë e regullt. Jemi të levizim? Po, levizim vazhdimisht, po. Dhe do të ka furnizim? Kemi edhe import edhe eksport, po. Nuk kemi pengis. A o rritë eksport? Kemi, tash normal është. Politike edhe jetësore dhe shta në humë vëmendin, po ju jeni ata që përkrimi punën matë mame. Pa ndirë shumë.